Atëre kam për juve. Një pyetje kam për juve. Ju sa po tha që Serbia dhe Grenell kanë mbajtur anën e Serbisë. Juve personalisht keni pasur zyrën tuaj në Belgrade kur punonet për Rockefeller Foundation. Ka të drejtë apo jo? Ajo ka qenë zyra në New York, në New York. Po nuk e di pse duhet të vendosemi në nivelin personal, se kemi të bëjmë me përmbajtjen, jo me simbolikën ku ka qenë zyra. Kjo nuk ka të bëjë, ke qenë së vendos kryeministra, asgjë nuk është më personale. Nëse unë të them që ju keni pasur zyrën në Belgrad, si quhet Beograd, dua të di gjithashtu arsyet dhe për sa kohë e ke pasur dhe çfarë janë lidhjet tuaja me Serbinë. Shumë mirë, faleminderit për pyetjen. Tani, ta them une këtë gjë që për 11 vite kam qenë drejtori i fondacionit Rockefeller Brothers Fund për Ballkanin Perëndimor. Dhe këtu përfundon e gjitha lidhja dhe e gjithë investimet që është bërë. Zyra jonë kryesore është në New York, zyra për Ballkanin Perëndimor, si një nga 5 programet që ka Rockefeller Brothers Fund, ka qenë në Beograd deri në 2008. Dhe për 11 vjet, zyra juaj personale ka qenë në Beograd. Jo, gabim jeni, prit. Deri në vitin 2008, do me thënë, në janar 2007, kam filluar, kam marë pozitën e drejtorit, në 17 shkurt 2008, kur është shpallur pavarësia, është djegur ambasada e Shteteve të Bashkuara dhe është konsideruar rrezik dhe jemi tërhequr, zyra ime ka qenë në New York, në Upper West Side. E di që kanë tendenca jo, atë e di. Sa vjet keni qenë në Beograd, jo. Çaj duhet të di? Sa vjet keni pas zyrën tuaj personale, jo vetëm për Rockefeller Foundation? Jo, s'kam pas zyre personale kur në Beograd. Asnjë interes nuk kam që të kam zyre personale. Pas zyre 2 minuta për para të që ka qenë në Beograd dhe ti ke qenë drejtori i fondacionit. Kjo është pyetja e parë. E pyetja do e lë mana se ti kemi pas. Po nuk është zyra personale, zyra e fondacionit Zoja Kukallari, është kota e atë. Do ja bazi kam dhe një pyetje tjetër të lutem, me që po je komplet duke e vënë Rick Grenell pozitë që nuk është e vërtetë, po jep një ngjyrë që ja keni për gjithkohon që nuk është absolutisht e vërtetë. Po kam një pyetje tjetër. Me sa më është thënë, domethënë dua të kuptoj se ku qëndron politikisht. Je nga e majta apo nga e djathta dhe kjo është arsye pse dua të të pyes. Me sa kam kuptuar, përpara se ju të bëheshit antar i vetvendosjes dhe më tepër zëvendës më vonë zëvendës kryeministër, ju keni qenë keni bërë diskutime me LTK-n, në të cilën i keni kërkuar që të bëheni ministër. Por LTK-ja është shumë e djathtë nga natyra dhe pikpamjet politike. Ata nuk donin të ishe antar, por nuk donin që të bëhesh ministër dhe ti përfundove tek vetvendosja. Edhe LTK, zonja Kokolari, regjia më fusi dhe mua në spiker. Zonja Kokolari, edhe LTK është pro Biden, që ta dish. Më fal? Edhe LTK është ka uruar disa ministra të saj kanë bërë fushat për Joe Biden. Dhe më thënë, fjala e djathtë në Shqipëri nuk është se... Kam e sigur. Nuk shkon shumë. No, po më thonë...